Bëni se më gdhitë. Petulla Nina dje, Petulla Eva sot. Hajde të tregojmë kësaj motrës time se si hapen petët, se nuk di kja. Po shoti mëre. Po çanarë, burri, e po bën zhurmë. Ja. Halli i madh të hapësh petën. Unë tani, o ta bëj për petull, nuk o ta bëj shumë të madhe, po ja. Nuk je dorë thartë ke qenë motra, i hedh një çikë niseshte që të mos të ngjitet në pecë. Edhe e bie vërdallë sa të të hapet. Më pengon edhe ky legeni këtu. Që sa u bë me një herë. E shikon. Po jo mu ngjit, jo mu bë. Na. Sa koka tënde. Një dhe petulla. Edhe kështu vaj nga mbi të, sa të skuqet nga një anë dhe pastaj kthejmë dhe nga ana tjetër. Dhe i hedhim vaj. Kjo e bardha në fund të shikoni është niseshte. Që na ngeli. Ja dhe petullat po bëhen. Tani se kush po i bën është tjetër punë, por po bëhen. Ja dhe petullat janë gati të bëra nga mua, por aman të hapura nga burri, me duart e burrit. Ja. Sa të mira që u bënë. Shikoni dhe sa të buta.